Flet nëna Alvin Hysa, se cili dy ditë më parë mbyti me jastëk në gjumë bashkëshorten e tij Gurie Hysa, pasi dyshonte se e tradhtonte. Sanie Hysa shprehet për Report Televizion se i biri kishte çrregullime mendore dhe trajtohej me ilaçe. Ky ka qenë edhe 6 muaj që ka qenë brenda në Elbasan atje në Mix të Elbasanit. Jani. Po. Po. Në stadium psiatri. Po, poshtë vinim ne atje, pastaj e morën këta, si vajta unë e si ne. Po, me ndore. Pse, thashun, e s'ma kuroni quni, thashun, juve mamani këtu, ka që kohë, thashun, e juve, për ju duhet ma kuroni, thashun, me ca kokra që u kanë prurune, thashun, si model, thashun, e këta. E morën quni dhe kanë quni Tiranë atje, pastaj. Për di, atje shumë pak e majtën, në të vujtje në shumë dhe hoqje aty, i paso, i cfare. Si pasaj, qifti prekosh kishte konflikte, pasi autori dyshonte se e shoqja e tradhtonte, dhe për këtë konflikt ishte në dijeni dhe familja. Ka pasur aludime se kur vajza e tradhtonte bashortja, a ekzistonin to, të qëra në qift në të marrëdhënie, duke pasur parasysh ju kyni një jetë normale këtu në këtë fshat, punoni dhe jetoni normalisht? Po, po, dhe kjo të gjithë, Kjo doli tani, kjo... Pra, ju si prindë e kishit konstatuar këtë dhe herë, nga muhabeti apo marrëdhënia që kishit komunikimi me djalin tuaj? Po, mua si nënë dhe më patë thonë në i lafë. Qifti jetonte në kushte shumë të vështira ekonomike, në një shtëpi thuajse të rënuar, ndërsa janë prindër të tre fëmijëve të cilët në momentin e ngjarjes, ndodheshin në shtëpinë e prindërve të Alvinit.